Komiteti për buxhetin i Gjermanisë ka hapur rrugën për paketën e re të ndihmës ushtarake për Ukrainën në vlerën prej 3 miliardë euro. Të dyja dhomat e parlamentit gjatë kësaj jave miratuan planin e konservatorëve të Mercit dhe socialdemokratëve, të cilët po zhvillojnë bisedime për formimin e qeverisë re gjermane. Planet e Merc për shpenzimet miratuara nga dhoma e lartë e parlamentit më 21 mars mundsojnë krijimin e një fondi prej 500 miliardë eurosh për shpenzime në infrastrukturë dhe lehtësim të rregullave të huas, duke mundsuar shpenzime më të larta në mbrojtje. Ndërkaq, vendimi i Komitetit për Buxhet u konfirmua nga ministria e jashtme Annalena Baerbock. Në paketën prej 3 miliardë eurosh përfshihen 2 miliardë e 547 milion nga Ministria e Financave, që do t'i jepen Ukrainës këtë vit, të plotësuara edhe nga kontributet të tjera, përfshirë një rimbursim nga mekanizmi evropian i paqes. Ministria Gjermane e Financave po ashtu planifikon të autorizojë 8 miliardë e 252 milion euro për ndihmë ushtarake për Ukrainën për periudhën nga viti 2026 deri më 2029, duke bërë që totali i ndihmës të arrijë në 11 miliardë euro. Antarët e Bashkimit Evropian, udhëheqësit e të cilëve u mblodhën këtë javë për diskutuar ndihmën për Ukrainën, janë në presion që të shfaqin angazhimin e tyre për Ukrainën, e cila po përballet me pushtimin rus, pasi pasiguria po rritet lidhur me të ardhmen e garancive të sigurisë nga Shtetet e Bashkuara në udhëheqjen e Donald Trump.